I pranishëm në Bubq ditën e sotme kryeministri i vendit Edi Rama ka siguruar se të gjithë qytetarët të cilët kanë nevojë për shtëpi do të pajisen me kontrata që do dinë çfarë u takon si dhe të ndjekin fazën e punimeve. Kryeministri Edi Rama e shoqëruar nga ministri Ahmete zhvilluan inspektimet në Bubq, i cili është kthyer në kantierin ndërtimi për godinat e dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit. Ku e ke amfiteatrin e Bubqit? Se ajo që se kuptojnë, jo ata që janë në nevojë dhe i prezin shpit, po ata që vëzhgojnë nga kafenetë dhe nga ekrani i Facebooku, dhe është që është i proces që ka ka shumë shtresa i proces që nga fillimi i punës me konstatimet, pastaj me verifikimet, pastaj me ankimimet, pastaj me regjistrimet, pastaj me financimin, pastaj me projektimin, pastaj me prezbatimet, pastaj me tenderimet, dhe tani që të gjitha kanë filluar, faktikisht, nga vifamja e infrastrukturës, pa tjetër që padurimi bëhet më i madh çdo ditë, po padurimi më i padurushëm është ai atyre që s'kanë lidhje fare me këtë proces që janë për shtëpitë e tyre edhe që kritikojnë në fakt është fjalë e bukur, po që mallkojnë edhe këshillojnë pa lidhje, po që këtu do jetë një gjë fantastike. Njerëzit që kanë hallin. Rama siguroi se të gjithë qytetarët që kanë nevojë për shtëpi do të pajisen me kontrata që do të dinë çfarë u takon si dhe të ndjekin këtë fazë të punimeve. Ajo që ne do bëjmë është që do bëjmë kontratat. Do bëjmë gjithë kontratat. Dhe faktikisht në proces të gjithë ata që kanë nevojë për shtëpi do kenë kontratën. Dhe do ta presin vazhdimin dhe përfundimin e punimeve me kontratë në dorë, duke ditur eksaktësisht çfarë do marrin, ku do e marrin, ndërkohë që puna do kohën e vet, nuk mund bëhet sa hapën dutë sytë. Po këtu do jetë një pikë shumë e mirë, se do zgjidhim dhe shumë probleme që i kemi pas për shërbimet. Po i kemi gjithë shërbimet këtu. Nga ana tjetër, kur e bashkiaku i krujës Artur Bushi theksoi se me fazën e parë plotësohen 45% e nevojave të njësisë administrative Bushi, kurse Ahmeta shtoi se qendra komunitare u shërben 8000 banorëve dhe jo vetëm fshat.